Përshëndetje miq të Top Channel, ne kemi nisur Top Talk për ditën e sotme. Në fakt jemi në atmosferën e diskutimeve, e propozimeve gjithashtu për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës, i cili do të vijojë detyrën e tij pas 24 korrikut, ditë kur lë detyrën presidenti aktual Ilir Meta. Majoranca ka paraqitur disa propozime gjatë ditës së djeshme në grupin e saj parlamentar, pra Partia Socialiste. Sot doli lajmi që janë rreth 67 kandidatura për presidentin e Republikës, nga të cilat sigurisht do të ketë seleksion, pra veçime, për kandidatët që do të marrin më shumë pëlqim brenda radhëve socialistëve. Po kështu, gjatë ditës sot ka edhe procese të tjera, negociata me grupe të shoqërisë civile dhe përfaqësues të grupeve parlamentare. Në fakt, për te i kësaj, unë sot ftova në studio Petrit Vasilin, një nga zyrtarët e lartë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, deputet i kësaj partie, për të diskutuar në lidhje me këtë proces dhe qëndrimin që do të ketë LSI në raport me zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Faleminderit zoti Vasili që rivjen në Top Talk. Faleminderit. Ndërsa bisedonim para se të niste Top Talk, pash një shenjë, po them, mos interesimi ndaj këtij procesi. Pse? Po, sigurisht unë edhe LSI-s kanë asnjë arsye as të bëhen pjesë e një, italianit thonë paljaçate, është një historie që përfaqëson asgjë, dhe që është dhe vetëm, ka vetëm një qëllim, dhe asgjë tjetër, krijimin e fokusit artificial për të hequr vëmendjen nga problemet shumë të rënda që me cilat po përballemi. Kemi një krizë çmimesh të jashtëzakonshme, jo më larg se dje kemi FMN-ja nga parashikimet e pak javëve më parë për gjysmonë parashikimin për rritjen ekonomike, nga 3.8 që ishte parashikuar në 2%, por me një tendencë të rënjes të tmerrshme, që do të thotë që buxheti i çdo shqiptari, buxheti familjar etj. Etj. Ka halle koke, i themi ne në jargon. Dhe në rastin duhet që të vijë deri te ju, dhe si unë dhe të tërë punonjësit tuaj duhet të paguajnë 2350 lekë kilën e të vjetra karburantit. Këto probleme duan përgjigje, duhet shqiptarët duan dinë pse karburanti i tyre bën 2350 lekë, në vend që tani bën 1600 lekë. Po kjo s'na pengon që të zgjidhin presidentin e Republikës. Po s'e pengon jo kjo jo, presidentin që nuk mund ta anashkalojmë këtë proces jo, ose do, vëmendje ndaj procesit. Nuk kemi as çfarë merremi me të, sepse ne e dim shumë mirë që të gjithë që ky është një thjesht vetëm një ky kryeministri ka vënë këta që të bëjnë këtë komedinë. Dhe shumë i qartë që ta e ke parasysh për grupin negociator të PS-s. Po, balla të gjithë bashkë, po të peqë jo merr një zarfa hidhin atje në kuti nga këto karagjoz lëqet. Tani të gjithë dinë që shumë mirë që Edi Rama do vendosë një emër dhe ai do vë. Pra ju mendoni që ka paracaktuar emrin, është i vendosur? Jo, marrim, jo e mendoj unë, po them vetëm kaq. Ju e dini që në hierarkinë kushtetuese të vendit kemi president, kryetar parlamenti, pastaj vjen kryeministri. Ju e dini që me figura dytë e shtetit nuk dinte gjë Linda Nikola, e mori vesh kur mlodh asamble Partisë Socialiste. Normalisht figura e dytë do kërkonte edhe ky proces. Por atëherë nuk ishte nevojë se ishte pra, më zgjedhje. Ju po doni që Gramoz Ruçi duhet ta dinte këtë gjë nëse do ishte apo edhe Gramoz Ruçi ishte po në nivelin e Lindita Nikolës në këtë rast. Absolutisht, tërë ata që janë vërsitë e Edi Ramës e marrin vesh vetëm kur i do qefi Edi Ramës. Tu nuk bën pra, nuk bën përjashtim asnjë lloj stature, asnjë lloj emri. Po ky është ai që është standardi i Edi Ramës. Kush mendon që ka ekziston një standard demokratik, konsultimi, apo mendon si zhveproj dikur, nuk ekziston. Pra, ky, për te procesit formal është edhe një proces fals, po thonë, jo bëjo, ky që po ndodhë. Krye këput, është një karagjoz dhe që si hymë pun njeriut dhe unë i kam ftuar me shumë përmjësi, që si imponoj do të njeri, nga gjithë kolegët tuaj të medjes, kam pas një komunikim sot herë dhe mëgjes me një kolegët tuaj, dhe i thashu luta, njerëzit që ndjekin ju, thash, edhe ne, kur vim shkëmbem në apsirin që na jepni, gjithë për halin e madh kanë tek tavolina, tek tavolina e bukës, tek karburantit, tek deri tek artikujt e shportit, gjithë duan përgjigje dhe duan një përgjigje të tillë, sepse pse është përgjigje të tillë? Sepse po marr prapë përqendrim të shifrat. Nga të gjithë vendet për rritjen ekonomike, sipas FMN-s, ta lëmë opozitën, Shqipëria ishte në fund. Okej. Okay. Ishte Maqedonia për sipër, është Kosova, të rinjë, shqiptarë duhen i përgjigje, po pse është me zhvilluar Kosova dhe Maqedonia? Kanë më shumë oportunitete? Do më lejosh që ta bëjmë debatin në fokus me presidentin? Unë dala me njerë. Oke, okay, falimderit. Falimderit për etikën dhe respektin, gjithashtu.
edhe të publikut. Tani, që t'japim një kuptim procesit të zgjedhjes presidentit, si do duhej të zgjedhej presidenti atëherë sipas jush? Pra, që t'ishte i besueshëm, që t'ishte i vërtetë dhe të kishim një president njëjtë. Të them drejtën, që t'japim edhe një refleksion politik. Doni të jemi i drejtë për drejtë dhe i sinqertë. I drejtë për drejtë është kjo çështje është mbyllur në vitin 2008. Me ndryshimet kushtetuese Rama Berisha. E vetmja mundësi kushtetuese që e impononte, sepse jo gjithmonë politika është kaq e zëmërgjër. Që të jetë e hapur, që të bëj, sepse shpesh kalkulimet janë shumë të ashpra, të rrepta që të imponojnë rrugën. E vetmja rrugë që të imponon, dhe që imponon të dhe kulturën tonë, jo të mirë të dialogut politikë, që është një kulturë e mangët, ka qenë pikërisht kur ishte detyruar që të kishe një shumicë cilësuar që shkonte për te krahut politikë. Kjo sigurisht të imponon të dhe krahut... Që të negocioje, pa tjetër, dhe sigurisht dakordësia do vindet e një vlerë. Espikatur, apo një vlerë që i bashkon dhe tërë. Sepse ti nuk do jepe dakordësi dhe unë nuk do jepe dakordësi në rase kurse do binin mos dakordësit kur figura ishte e tilë që ishte me plot dhe... E unë ishte kuar, kryon dhe një loj... Sepse do dile para opinion do thoshim pëse thua jo. Kurse në këtë minutë dhe bile e vërtë për gjithë përse unë e blersoj Edi Ramën që në patësipsin e ti është shumë i sinqertë. Edhe tha dhe në takim, ne kemi votat për të zgjedhur presidentin. Dhe mbaron filmin. Në fakt, edhe juve sa po e thatë, nuk është faji ti që Berisha ja dha këtë, i dha një super bonus në 2008. Falë, problemi është të mos, bjem dakord. Kjo ishte i dakordësi Rama Berisha. Rama Berisha, po Berisha ishte në pushtet. Dhe pa votat e Ramës... Natyrisht pra. Kjo ishte një punë që u bëzë bashku. Dhe nuk ishte një punë e jashme, por për mua ishte për të mirë në vëndit, sepse në kupolin në shtetit, një institucion ekuilibri, një institucion përtet, jo thjesht mbi palët, po që vigjilon në pikpami kushtetuse, dhe në momentet caktuara, se për janë disa funksione që duan t'i quajnë honorifike, po në momentet të delikatet vëndit marin peshti ashtë zakonshme, sigurisht kërkon një president vërtet që t'i ushtroj këto. Ne patëm i ushtrim shumë pozitiv, sepse në gjithë të kohë, kur ka drejtuar Ilir Meta, ishte i vetëm institucion në kohë i s'kishim gjykatë kushtetuse dhe gjykatë lartë. S'kishim pikë referencë e kushtetut shmërijene. Absolutisht, bile, mjaftë ligje... Në fakt, oponencat që janë bërë këthimit të ligjeve në parlament kanë qenë shumë të mira, nga pikpamja e argumentimit ligjor. Por, problemi që t'ilë, por njëkosisht kishte... Ekspertiza, po themi, ekspertiza e argument. Por, hidhin drit në radhë parë, për mbajtjen e thelë, sepse debati parlamentar ishte i vrarë. Debati dhe... ose si me thënë, përplasjet e opinioneve për Ilir Meta kanë qenë të sensit të karakterit politik që i dha Meta staturës presidenciale. Pra, i veshë një kostum për te institucionit, një kostum edhe politik, duke mbajtur qëndrimet në pasërshme, balafaquse me majorancën, ose si bonus i për opozitën. Me që po diskutojmë për presidenti, po. Se mund të diskutojmë dhe... Jo, problemi që nërë shumë thjeshtë. Të tërëve primet e Ilir Metës, ishin kushtetuese dhe jo politike. Të thotë që të doj, kushtoj që ka fuqinë e propagandës. Unë nuk e kam fuqinë e propagandës, unë kam fuqinë e fjallestime, sepse, më falë të theme të më kaqë. Në 10 ligjet këthyra, të cilat të gjithë opinioni publik, në mërë absolute i ka dhenë opinioni publik, jo majoranca, i ka dhenë të drejtë presidentit. Sot marim një ligjë, marim disa gjërat, 2-3 vetë, vetëm të veçanta. Ne kemi ligjin për dividende, që është një gjëja merën të kushtetuese, ju dha ligjit fuqi për paveprusi, shkelja merën të kushtetuese. Gjitha e majorantë duhet ishte sot në në akuzë politike dhe publike, e para. E dyta për marë një tjetër. Ju keni parë debatin madhë për investitorët strategjik. E keni parë se që ndodhë, se qëfar akrabaluku ku rrëmbejën pronat. E dyta dhe treta, ju patë një betejë, si që kje betejë për teatrin, që kur më në fund gjukata kushtetuese patë i mundësit funksionante, u këthyve mbrapsh qeverisë. Pra, mora disa kauza. Tre element. Dërsa, përse të konë, që është debatuar gjithë, presidenti mori vetëm këtë pozicion, të ruaj, të shtensionojmë, të atit e mundur dhe të ruajmë institucionën e votës. Me gjitha mjetës, sepse s'kishte më asë një mekanizm tjetër. Koa që e dha, koa e dha drejt, 25 prilli vetëm polarizoj gjerat, raporti ose besje më i ke gjitha korave, pra, për ta mbyllur me një fjali, qëndrimet ishin vetëm pushtetuese, u interpretuan si politike, sepse majorancës nuk i pëlqenin. E kisha fjallën në fakt në leksikun e Metës. Pra, Meta në leksikun e vetë, në shtjellën e vetë, shpesh herë, përdori dhe... Të bëjë i lutje vetëm për ta bërë dhe interaktive. Tani, për leksikun e Metës, ka gjithmonë një metër shumë të hollë. Kurse për leksikun e Edi Ramës,
Jo, jo, që është një flasim për presidentin. Do të them, në kuptimin, nuk e kam, nuk e kam, mos më me keqen të interpretoj. Fare, nuk kam. Do të them që me që po flasim për presidentin, mënyra se si e kërkon toni një çështje sipas edhe gravitetit që ka, nuk mund të gabim, nuk është gabim, flasësh jo, jo. Politikisht se nuk, në fund fare politika prodhon. Po mirë, a them një gjë, po ti politikisht gjithmonë ka sensin që ti orientohesh drejt një krahu politik. Tani un jam pjesë opozitës. Po nuk besoj se ka kritikuar më rrept opozitën në njëri tjetër se sa që presidenti i Republikës. Po, tani kur derisa ky president vendoset kaq i bazdërguar këtë gjë, atë qendrimi ka qenë çështja është zgjedhjet e te pozicioni tek mënyra tek deklarimet që dha për Lul Bashën, më është lutur që të anulloj datën e zgjedhjeve. Pra të gjitha këto. Më fal, problemi që ndodhen këtu. Do të thonë ka ardhur ka qartë tek zyra ime për të anulluar datën e zgjedhjeve. Pra Meta pa dashin e vet për të treguar se sa i dobët ishte Basha në rolin e tij politik. Që në... në fakt tregoi që zgjedhjet ishin aq shumë të rëndësishme dhe kushtetuese u bën me qarjen e liderit të opozitës te këmbët e presidentit. Do mbaj bëra një metaforë. Jo, do them një gjë, do qëndroj te pjesa vërtet serioze, do qëndroj vetëm pak sekonda tek pjesa që kërkon metafora për të zhvilluar. Përse takon pjesës përgjegjshmërisë, fakti unik që ju ti nuk do të shikosh më jetën tënde. Edhe unë jo. Që s'do ndodh. Ti është që nuk do të shikoj më kurrë një pushtet lokal. Në pluralizëm një kolor. Dhe të shpresojmë që se mos thuaj kurrë nuk do ndodhi më dihet kësaj historie. Unë jam gati të vë një bas publik me ty, po se s'na kishe shkuar mendja që do ndodhe, po ndodhi në fakt. Ndodhi se ishte vetëm Tirana. Asnjë tjetër nuk ka guxuar lidhet e tjera, as të majt, as të djathtë. Bile vetëm për të mos bërë zgjedhje, për të mos pasur problem, Berisha ka dhënë kompromis për të shtyrë zgjedhje dhe për një certifikat lindje. Të janë rekordet e që të jemi drejt me me gjithë aktorët. Kur në atë kohë kur shtyrë certifikatat, kam qenë përballë Berishës, kam qenë mbështetja, kështu që jam objektiv në punë. Tani vim tek kjo çështje dhe gjithë përpjekja ishte për ta evituar këtë dëm të pallogaritshëm dhe paralajmëroi palët që në rast se do bëhen zgjedhje të tilla, nuk do kemi hapje të negociatave për antarësinë Bashkimit Evropian. Në këto kushte nuk do ndodhi, dhe ndodhi pik për pik sikur të tha Ilir Meta. Për sa janë ato pjesës që më the për të provuar sa i dobët ishte Lulzim Basha, besoj që edhe këtu Ilir Meta vazhdoi të ishte në standardin e të vërtetës. Nëse, do të thotë tregoj të vërtetën, ishte çik e hidhur, po e vërtetë ishte. Ishte çik e hidhur, ashtu ishte. Ngjan edhe pak si banale, ëh, që lideri i opozitës jo gjua. Fakti, pra fakti nëse është e vërtet ko, që lideri i opozitës i kërkon anullimin e zgjedhjeve. Jo, jo, problemi ndohet, domethënë sikur kjo është një pazar midis dy vetëve. Problemi që ndonte këtu, ishte një tensionim kaq i madh i situatës. Ju e keni përcjell në mënyrë shumë intensive dhe pati një përshkallëzim i cili po shkonte drejt një tensionimi publik të pallogaritshëm dhe për mua veprimi i Ilir Metës për ta çtensionuar situatën, se vërtet u çtensionua me vendimin i bëri mirë sepse ne nuk kemi nevojë të derdim gjak njerëzish apo të dëgjojmë komente siç dëgjojmë sot ju keni bërë 21 janarin apo ju keni bërë 2 prillin, këto nuk i duan Shqipërisë më. Shqipëria duhet të ndahet nga politika e kufomit. Tani mos harojmë që presidenti ka përdorur leksikun e kosave edhe sopatave, cfurqeve, gjëra. Ka bërë shumë mirë. Që sot më fal, me të tëra rekorde, me të tëra llojet të raporteve që ke. Dhe këtu jam, nuk janë të mia, këtu janë të raporteve. Duhet shitblerja e votës, deformimi i votës. Dakor, po ju sikon kjo metaforë, me një fjalë, metafora. Okej. Okay. Ishte e vërtet në kontekstin e një ngjarje të vërtet dhe jo një invencion i Ilir Metës, sepse vërtet atje ku ai analogjia që mori ishte në një zonë ku vërtet në vitet, nëse kujtohen vitin 94, 93, 94, është vërtet luftuar për të mbrojtur votën sepse aty vërtet pati atëherë një situatë tillë. Dhe çfarë ndodhte? Dhe ne dim që kanë përshkallëzuar ngjarje mbas problemeve të votës, Shqipëria ka parë vetëm ditë zeza kur vota është prekur. Kështu që gjithë metaforën e tij, fatkeqësisht unë s'do doja të provoj ajo që Ilir Meta parashikoi, ishte që deformoi shkatorrën e zgjedhjeve. Në fakt, për fatkeq, sido që ta komentojmë ne Ilir Metën, ka një të vërtetë të madhe, edhe shumë kokfort, dhe një fakt gjithashtu. Ai tha që do të jem deri në 24 korrik president i Republikës dhe në fakt qëndroi, i bëri ball, e sfidoi majorancën, edhe nga pikpamja politike, edhe nga pikpamja institucionale, edhe nga pikpamja ligjore dhe gjyqësore. A mund të bëj një pyetje? Jo të bëj pyetje, retorike, sigurisht. A mund të ekzistojë një majorancë kaq e madhe në botë, masi ka provuar në mënyrë idiote ta shkarkojë presidentin, e kthen Komisioni Venecias,
duke marrë si bazë një veprim, një dekret, pra një dekret presidentit, se ishte dekreti për anullimin e datës së zgjedhjeve. Dhe më tutje i kërkon presidentit ti vësh kufit, sikur të më vënë mua kufit apo më gjykojnë mua sot se çfarë unë deklaroj me ty. Okej. Okay. Gjithsesi, dhe prandaj Ilir Meta ishte kaq i qetë dhe kaq i sigurt. Okej. Meta mund ta themi me plot gojën, si më thon, e ka mbyllur tani më ciklin e vet presidencial, pret ditët e veta. Pa diskutim. Dhe do vazhdoj me një linjë tjetër politike që do ju pyes pas pak. Çështja është që dua të merrem pak edhe me çështjen e presidentit të ri. Katër votat e LSI-s në parlament do të jenë si në këtë procesin fiktiv, falsitet që ju e quani për president, do jenë abstenim, nuk do merrni pjesë fare, do të thonë do jenë kundër. Çfarë qëndrimi? Ka një qëndrim politik LSI-a në raport me këtë situatë që po bën PS-a? Ka qenë jashtë çdo lloj interesi politik dhe se kemi të përqendruar dhe ju e keni parë absolutisht veprim politik nga asnjë nga këto. Ne po vazhdojmë fort linjën më të veçantë linjën e denoncimit të korrupsionit, cili është do keni mundësi të ndihni. Po kjo është politike ditës, pastaj jo, është agjenda juaj në kuptimin. Jo, është politike ditës, është do të thotë ajo që gërryen. Dakor, po kjo është agjendë politike, pra është objekt. Kaq, po dhe ajo që po më thoni agjendë politike është që raporti president, çfarë procesi është ky? Ky është proces politik sepse nga ana kushtetuese është një proces që doja të kuptoj. Ka vetëm 1 minutë. Një votë është. Më lejo të bëj një analogji, korrigjon nëse jam gabim. Ne qytetarëve në rastin konkret ditën e zgjedhjeve quhemi zgjedhës. Dhe ne duhet ushtrojmë të drejtën tonë të zgjedhjes si një detyrim në kuptimin edhe qytetar, por edhe kushtetues për të shprehur vullnetin. Pra dhe na bëhet thirrje vazhdimisht që të jemi para kutisë votimi si një detyrim. Dhe juve në këtë rast, pra si deputet parlamentit të Shqipërisë, ju vjen si detyrim, po themi kushtetues, ligjor dhe politik, po dhe angazhim qytetar, ka, jo, ka, them, ka një diferencë, që mund të shpreheni me qëndrim për këtë gjë. Ka një diferencë shumë të madhe. Ajo votë e parë që ti them shumë drejt, është një votë që ndan pushtetet. Kush do ta marrë në dorë vendin? Kurse në atë sall për fat keq, pushteti është ndar. Ka një majorancë, okay, cila thotë që unë kam dhe është një majorancë që autoritetin e shpërdorimit të kartonit e ka nga më të fortë. Po të them vetëm kaq. Po. Një majorancë e cila voton kundër. Unë kam propozuar një amendament, kur është shqyrtoj buxheti, po marrë një konkrete, për një ndim kërë rrëth 20 milion dolar, ishin gjithsejt, në pak si një kilometr rrugë, vetëm e vetëm ishin mbështetje financiare për pacientët me Covid që trajtohen në banesë. Dhe me që unë isha përfaqësuesi i opozitës, ishe unë jam 40 vjetë mjek, kam drejtuar shëndetësinë për kushtet disa vite, dhe ishte një amendament qytetar, jo politik, të gjithë në rresht, pa pikë një turpit, vendim edhe bam, politik. Edhe ma përplasën mua në turi, okay, dhe ato dhe tëra ta njëra që kanë hargjuar për 200 milion euro, me pakta nga gjepat e tyre, u kursyen më pak si një kilometr rrugë. E që të flasë më unë për qëfar detyrimi kam unë për ta, për kandidat. Unë personalisht, po të them, kandidatin e Edi Ramës, do të votoj kundër, pasi diskutim. Okej. Okay. Ka gjasa që Rama t'ju shgënjej dhe të zgjedh një kandidat që mund t'ju pëlqej dhe juve? Atë ditë që do të ndodhi kjo, Edi Rama nuk është më kryeministër. Edi Rama jeton vetëm me rrëmbim pushtetesh pa fond. Okay. Sepse është peng i disa borxheve të mëdha që janë jashtë dyerve të qeverisjes, të cilat janë lart e poshtë, që janë në prinçerë natorë, në për trafikantë, të cilëve duhet të legalizojmë kanabisin. Ka ca pengje, është pengje ka shumë gjëra të mëdha. Ju thoni që ka detyrime, është presidenti. Ka shumë të rënda. Është presidenti i arshëm pjesë e këtij dilli detyrimesh? Të gjitha, kjo është një qeverisje që fillon, kjo është qeverisje. Pra ne duhet ta paraqyjojmë presidentin e arshëm si një dill të këtyre detyrimeve. Unë kam thënë me që ma lejova dhe ti vetë mirësisht përdore metaforë, ata nuk do të çojnë asgjë tjetër, do të çojnë rripin e pantallonave të Edi Ramës, do ta çojnë në president, që kur të dojë ta shtrëngojë, kur dojë ta lëroj. Pas 24 korrihut, Ilir Meta nuk është më president. Në 25, LSI ka njoftuar mbledhjen e një konvente kombëtare. Është konventa e pa zhvilluar e LSI-s. A, është formale, apo jo, lidhet në fakt edhe me faktin që Meta së është më president dhe mund tjetë? Konventa ka dy elemente. E para konstituohet për disa elemente për organizativ që s'ka ndodhe për shkak të pandemisë në ratë parë. Okay. Dhe dy të punës bën pozicionimin shumë qartë dhe politik për se dhe konë sfidë zgjedhjeve, po njëkohësisht dhe një moment historik për të lidhur me një përvijim të një opozite
me një dimension që do, i duhet shumë vendit dhe që do ta marr përfundimisht. Ma shuan një kuriozitet, do të jetë Ilir Meta në këtë konvent dhe presim një rikthim të Ilir Metës në LSI? Unë dhe këtu në studion tënd dhe ku donjë do studio, diskrecionin të flas në emër të presidentit të Republikës, as nuk e kam bërë, as nuk e bëj. Po, besoj që zëra mund të ketë, apo nuk ti je pronari i zërave se gazetar, unë jam liri i politikës. Mirë, tentova që të marr një lajm nëse Ilir Meta në datën 25 do të jetë në konventin e LSI-s. Unë besoj që edhe nëse s'është në 25. Në rast se do vish në derë e LSI-s për është e hapur katër kanat për Ilir Meta. Kjo këtu këtë mund ta thuash 25 milion herë, por se çdo bëj Ilir Meta. Edhe po derën do hy nga dritare ai ose ka nevojë është një kështu që e thash metaforë. Një krijesë që pa Ilir Meta nuk do ekzistonte. Okej, okay. Faleminderit, ishte Petrit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Peregrin, folën për presidentin e Republikës. LSI mendon që e gjithë kjo që po ndodh është një proces formal, pasi Edi Rama e ka vendosur njeriu që do të çojë në presidencë pas Ilir Metës. Shihemi bashkë nesër në një tjetër Top Talk. Qëndroni me Top Channel, mirupafshim.